pas rrëmujeve të 97-s, kur socialistët rikthehen në pushtet, ai bën ngjitjen e parë të madhe në karrierë. Fatos Nano e thërret Xhafajin dhe emëron sekretar të përgjithshëm të Këshillit të Ministrave, post që e mbajti deri në vitin 1999. Gjatë kësaj kohe, Xhafaj i kthen shpatullat Nanos. Ai mendonte se lideri historik i Partisë Socialiste nuk ishte të ardhme. Dhe kjo ishte tradhëtia e dytë e Xhafajt ndaj njerëzve që e promovuan. Në këtë kohë, Fatmir Xhafaj krijon raporte të ngushta me kryeministrin Pandeli Majko dhe numrin 2 të socialistëve, Gramoz Ruçi, pasi mendonte se këta do të rrëzonin Fatos Nanon nga pushteti. Lidhja e tij me Majkon e Ruçin fuqizohet dhe miqësia mes tyre zgjat sot e kësaj dite. Me mos përfshirjen e Xhafës si ministër në 2002-shin, kam përshtypjen që u lidh shumë tepër me zotin Ruçi, i cili ishte sekretari i përgjithshëm i partisë. Kur pozitat e Xhafajt në Partinë Socialiste duket se po fuqizoheshin fal miqësisë me Majkon dhe Ruçin, në krye të qeverisë ngjitet Ilir Meta. Ky i fundit i mbyll derën politike, duke e larguar nga posti sekretari të përgjithshëm të Këshillit të Ministrave. I braktisur nga lidershipi i asaj kohe, në vitet 1999-2000, Xhafaj i rikthehet profesionit avokatit. Por Fatos Nano, si një politikan tolerant, e rikthen sërish Xhafaj në Partinë Socialiste, duke vendosur si deputet për qytetin e Pogradecit në vitin 2001. Për mua ka sjell, si thosh, angazhimi i tij vetë, kurse si promotor ka qenë Nanova. Po.